Vendi im. Këtu kam shpi, këtu kam varre, vendi im. Këtu jam linde, rrit me halle, vendi. Bashkë me kryetarin, sonte kemi ardhur t'ju themi faleminderit edhe t'ju kërkojmë një angazhim edhe më të madh në raundin e dytë, sepse ne jemi të përkushtuar maksimalisht që dalim fitues. Për 25 vjet kemi investu maksimum që dinjitetin dhe krenarin t'ja ruajmë popullit. Ju të gjithë jeni hisetar në gjithë të arritura që janë bë për ne këtu në Maqedoni, tu fillu prej Universitetit Tetovës e deri te kryeministri i parë shqiptar. E gjetëm me zero, e lam me kryeministër. Nuk ma mori menja që do na devalvojnë kaq shumë. Vendi im, amanet që kur nuk u fale. Bashk, erdhi koha të vërtetës bashk, dinjiteti dhe shpresës bashk.